Zonja shpise, mirë mroma, mirë mroma, e zonja shpise. Aj, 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 ama zemrën ama, zemrën tane ama. Hey! Të gjithë ju shqiptar, ku do që po na ndiqni, gëzuar 2026. Koka në Stamboll, more, e trupi në Jalinë, të shtrina li pasha, more. E ka rrit nana me kon yll, Nita Latifin. Ka pas momentin që e ka harru vetën e ka lanë vetën. Me pas kon si ti e mirë, as duru se as dulir. Me pas kon si ti e mirë, as duru se as dulir. As duru. Me ato zemra, diçka? E, okej. Ato nga syt me zemra që janë. Po, qa janë? Mjafton, e din ata kush janë. Okej. Goc me teka, teka, a e din se për dy teka, mos unë le me prita man, për ty pritë me dynjan. Ti moj. Sa e bukur. Jam shumë i lumtur që kam këtë familjen dhe kam këtë mbiemër. Unë se kam pa njerë të qajtë Steve. Qani tu pana, se lumëturin më nuk e kam. Për ty do pi, për ty do qaj, për ty do vdes, edhe pse s'kam faj. Inshallah, babagjyshi qoftë me ju. O, zot! Ja, 2012-ën e besojsha, këtë dhe besojsha. S'kena mara, kena linë për sevda, e bëjmë qefin pa t'jama, jena për mashallah.